Thank you.
Deci, jo di curte, shpallon si një pjesë programit të Grisës për vendosja, edhe një shumë raporte të këti programi, vërdet, duhet tjetë ashtu. Pozita e shqiptarëve në përgjithësi, në rastin konkret, më duhet të them, jo se ju nuk dini më nuk keni informacione, por pozita e ne shqiptarëve në përgjithësi, spakut në këto vite të demokracisë, që është një demokraci e brisht, është si pas me, e la me keqë, dhe me do se sa kohë. Këte për shumë pak të dhe asy që të ishte dojë këtu të përmendi, por rafanët në cilën ndodhe një ne, nuk janë të kursuar të zila vetëm nga ne shqiptare në manjësit. Janë të kursuar dhe nga politika zërdare, si pas me e Tiranës dhe e Prishtinës. Shpesh herë ndodhë që një përgjithë me kryeministër, me kryetar shteti, apo me ministër të ndryshëm, të devinin përfaqësues qeverisë Kosovës, ose të qeverisë shqiptare në Shqipëri, dhe asnjëherë s'patet të mos shprehin dëshirën në botë që të takohen, jo me përfaqësuesit e politikës shqiptare, por që takohen me njerëz, me persona këtij rangi, në mënyrën se si ju e keni para parë të ka këtë apërit. Do të të me intelektuale shqiptarë në Malqësi. Sepse, më përfitor në Zoti Kurdi një fjallin që e tha se ne nuk kemi atëm për të pasurur. Këtë dhe ne nuk një duke të bashkë, se nuk se nuk në dole. Këtu si duke fjallin është të zërë kalitë dhe të pasurur. Sepse para e pasta e edhe bilgojë, edhe në humorani, edhe tretë patriotismë. Kjo ishte ajo që i dënë njerëzit tamë. Të mos trokasin Prishtinë, të mos trokasin. Ka mundësi që në një rast të veçantë, të vindohër që të trokasin. Por jo me një platformë, me një program unik të shqiptarëve në mërëzi, të gjitha subjekteve politike shqiptarëve në mërëzi. Rast të veçantë për një subjekt politik mund të këtë përë në një tërë. Mund të pas këtë marrë në një ideja për projekt për të realizuar në një qëllim më nërë. Por në të shumë të në rastëve, kjo nuk ka në një. Në do të apeloja të kjo, si përfaqësues parlamentit Kosovës, që me takimet e arshme, pavarësisht, fjala e jujtë në dëgjohet, që të në dëgjohet me dhe ne, a një pëse ndodhëm në cepë, të teritori shqiptarë në përgjësi. Edhe dhe një pasaj e një vetën pak më të sigur, e një vetën ka kuptimin e asaj që shohim se dikush nga jetë për trafë, dikush nga pullën, nga më pranë dhe një. Në mënyrën se si me projmë sërë, në mënyrë parciale, shpresat janë vogla për të realizuar një qka që është madhore, që është kontare, para cilash, si në kulturë, si në artë, si në shkencë, po edhe në organët administratës. Këtu të lëve me misetën se sa për që në marrë në pjesë shqiptare në administratë në shqiptare shtetërore, sa shqiptarët janë punësuar në për institucion në shtetë. Kështë e temët, me zilën dhe duhet të mëkteqët. Për që se zërë imuj nga ne, nga propozimin tona, ndëgjohet atë në instanca më të lartë të shteteve shqiptare për mundës të që vazhdojt e nesër të tjetë njështë, po sot për sot është kështë situata. Atëherë, ne do të arrim që të kemi një komunikim më tamë, që të kemi një bashkëbisede në sinqerë në zvedit, për një që kështë si që është situata të shqiptare në më të zikë, shtirë se mund të gjithë dhe penet, pilit, sepse subjektet tona politike se cila luftan vetëm për vejtë dhe programin e vetë për tja, kurse arsimin, kulturën, shkencen, po dhe informimin i kanë dhe në pasore, ju duke se kanë arrejnë në stadion më të lartë dhe kjo politikë që kërpojnë dhe të njësat nga bazën, të startojnë nga bazën, duke sigurisht
obiect për dalë, nuk e shohë e parësishme që shkollat tona janë shumica të shkatrura, që sistemi arsimor është shumë në pozitë djecje, që kultura shqiptare është po ashtë në pozitë djecje, pra të zilat ka, ne duke të fillojmë në bazë, nëse nuk dhe brojmë në bazë, atëherë duke se dhe të vazhdojmë dhe të mëllim, pasaj dhe të generatër kasnësh, dhe të në lefdrojnë ose dhe të në kritikojnë, dhe qëtu shqiptarët për në zicët mojnë dhe tjene pozitë për shqiptarë. Unë dhe një jetë të për nëndrojnë, dhe jo përcojnë për punën dhe punën që këtë njërë, të kohën e së përre. Në medi lokale, që është për e dy jaftë edhe aktiv në një partijë e re, si nga këtë shumë malizi, malizi pozitiv. Falimderi shumë si nga keni brezë, veri të shumë, unë personalisht jam pajë rinë, në pilë, në shtetë, në shtetër kam i të rëku ma mirë, por ma mirë se një një qështje në politike nuk e një përbëshë. Se matrica funksionimit të shdo politike në Balkan, në shdo shtetë në Balkan, ishe njajtë. Na mundëra me folë kështu e sa ashtu mundëra me folë raste specifike, shumë ishë qasë të shkejsh puna. Niveli i kulturës politike ishë shumë i ullët. Njerës merën e politikë pikës pare me shkjegu biznes. Ajë biznes ishë i lidur me kriminal të organizumën dhe funksionën shumë mirë në tanë dhe dhanët e Balkanit. Lobi, cilin e ka, patomin pushteti Malezes, cili ishti përkravë për pushtetit zyrtar të Tiranës, për pushtetit zyrtar të Prishtinës, i shumë maj madhë se shdo bisede, shdo intelektuali të, se shdo aktivitete të një vëvizjes, qytetare se një vëvizjes, dhe një organizatë të një qeveritare apo tjerë. Une jam ajë cili mendoj se 50% e kena fajnë vetë, në më thënë nashë shqiptarës e to më lëzi, 50% e ka fajnë pushteti aktuar që të Malezes. Pse? Pikës pari, politika shqiptarëve cilë zhvillohet në mënyrë përçamjeve dhe shumë kukur ka thënë Zotri Kresnici, me të vërtet shumë sakt e ka nam analizën ku ka thënë se ishtë prezent lokalizëm i madhë, edhe mas kuptim i madhë në nërmjet njërëve dhe gjelozi e madhë në nërmjet subjekteve të ndryshme. Kërën shkak, se më nuk shaf shkak tjetër, shqiptarët sa të najmë pakon me në mërë të zi 7 apo 8 partijen. Nuk mund e tjetër si mu spjegu, nëse problemet i shqiptarëve janë të njajtë. Nuk ishe logikshme e pas 7-8 partija shqiptarë. Nuk ishe logikshme e pas 2 ose 3, se pluralizm minimen të më thanë të kryoke, të më thanë dhe ideja më atëmire dhe programë më atëmire. Gjithashtu, ishe pa mujtën, si pitan të në partijëve shqiptarëve, na ende nuk e në platformë se qka janë kërkesat i jona dhe qka me qka duhet mu paracit para shdo qeverie ose para juve, si vetë vendiose, më thani, na kërkesat i jona, shikoni që këmë dhe një panë këtë drejtën. Na atë gjanë nuk e kena. Da më thani, aktu e shpa i jona. Pse? Pse aja e vëllë përgjësin e zdo politikanti, sa ajtë thot gjithë morë, ne e në pakis, ne e në të marginalizumër dhe nuk e në gjendje me pati qka tepër. Por aja nuk ishe vërtet. Aja nuk ishe vërtet dhe aja unë e thonë qarë, normalisht se respektajnë ase dikush ka mendim të dryshëm. Shqiptarët në marë të zi, në ase janë autoktonë, si janë, ata nuk duen veç më prezentu si pakicë. Nuk duen më prezentu si pakicë, edhe nuk ishë tendenca me kërkuve në drejtët i pakicëve. Tendenca ishë më prezentu si qytetarë të njaj, si shdo qytetarë tjetër Malezesë. Qovëta e sëpë, por shë janë Malezi, qka ishë tjetër. Edhe, për shto gjatë, më thamë, duhet me kërku drejtët e njajta. Nuk mundet me nëjtë gjithë një të i thamë në e nga pakic, se aji e këthë në atë që ka nëllë për mëndimin tëmë personal në uqin, por edhe në treve tjere shqiptarë në mërtëzi, aja vjen dhe rike gëndojzimi popullit. Populli fillen me mëndu veç në suaza lokale, në suaza shumë kufizume, dhe pasë saj, dhe më thamë, aji gëndojzohet, aji lërgohet, për t'i shko që duhet me qenë qështë e ti. Ajë duhet më prezentu, dhe më thamë duhet me qenë shumë aktiv, në kërkeset i veta, në problemet i veta, duhet të banjë qmosit situalitet e e gjatë. E vërtetisht se na këtëmi nuk jenë të përpojësu më të kërën li me statistika cila enë, cila edhe ishte pamën me metodologi këpushme, të regen se shqiptarë këtëmi ka zdi 1% janë të përpojësu më në 1% apo ma pak se 1% në institucionet publike. Pa adin ishte ish rasti. Rasti ishte si, pa thomi, shqiptar 14 vet e kanë pas një parti në qeverinë në Malizi, cilë s'ka deportu 3-4 vet në institucionet publike. E lejut është gjindëri, pa thomi,
kur tham jos në ju personalisht, pa nëse në rrugën të thon, ja, neve nuk na dojnë në Podgoris, neve nuk na dojnë dikë tjetër, e vet as i fort me primis që na vao Madridit. Problemet e shumta që ka kjo populli shqiptar, shumë pak artikulohen në mënyrë politike. Shumë pak zëri më i lartë që nihet mbi to ishte organizatave qeveritare. Edhe ta njerëz kanë të shmangur në këtë rrimë në ta xhami me dushmu. Ishte pa kuptueshme. Dhe na kena qenë mohon të vetë fajmë një kujtjet. Në anë tjetër, edhe vërtet ekzistent problemi cili vjen se ne nuk kena programe shumë të madhe, nuk kena programe shumë të madhe pi për jashtë, dhe më thamë pi qeverisë Kosovës, pi qeverisë Shqipërisë, se për kratë e shkenë qeverisë sërtare e maleseze. Cila, përsërisë, shto kushetin, ishtë fajtori i majhë masë jene në këtë situatë. Ishtë fajtori i majhë masë si, po thome i qytetë të tjerë, me malëzi janë zhvillu shumë atë për sulqini, edhe nase ka i resurse shumë atë pak sulqini, ishtë fajtori si nuk lehohet të organizohet referendumit për komunën e pavarën të Marsis, edhe nase existojnë tanë kushtet, ishtë fajtori si nuk pak në rrugë, taj shqipnis prej klavit edhe prej kusinjës si aja zona të e dhe aja teritorit të jetë ma mire lidhë në ndërë infrastrukture, por kërë kështë tanë qështje si me sigurit ka me qenë të zgjellur, mune me ndërë ishës shqiptar të manzi, mune nuk duhen me qenë të këtë të izumur, nuk duhen me mëndu, vetëm në situatës lokale, duhen të përgrati, si me thanë, standartin i tyne Europian edhe të kërkojnë të qenë me qenë parabarë. Dhe prezentimi i aqë politike, unë jam masë i bindon se në një kohë, a jam ndoshtë dhe nuk ishë afer shumë shkurte, por në një afaci nuk ishë dhe shumë i gjatë, ka me qenë, si me thanë, shumë ma te për i përkrabur, edhe për i politike rezultare Prishtinës e Tiranës, edhe për i politikës të Briselit, por ju, keni me thanë, po rekullisht për një të gjana në atakojnë dhe na, nuk do të levizit, nuk do të lërgohen në pitin e kërkesave që ka.